Asociacioni i gazetarëve të Kosovës deklaron se bordi i RTK-s duhet të shpjegoj nëse i nënshtrohet presionit politik në vendimarrje në vetë dhe nëse detyrimi për largimin e Ahmet Gjekajt ka ardhur si pasoj e kësaj. Ndër të tjera, AGK-ja bën thirrje për adresimin e duhur të ankesave për mënyrën e funksionimit dhe menaxhimit në Radio Kosova 1. Ndërkohë, në reagimin e saj, sindikata e pavarur e RTK-s mirëpret dorëheqjen e shkumbin Ahmet Gjekaj nga pozita e drejtorit të përgjithshëm të RTK-s. Sipas kësaj sindikate, gjatë këtyre 2 vjetë e gjysmë mandat, Ahmet Gjekaj ka dështuar pothuajse në të gjitha fushat, mes të cilave edhe realizimin e reformës organizative aqë shumë të nevojshme në transmituesin publik. Në lidhje me këtë rast, reagoi edhe sindikata e punëtorëve të RTK-s, e cila gjithashtu mirëpret dorëheqjen e drejtorit të përgjithshëm, shkumbin Ahmet Gjekaj. Përveç të tjerave, sindikata e punëtorëve të RTK-s pret nga bordi i RTK-s që të organizojë konkurs të rregullt për pozitën e drejtorit të përgjithshëm në afat ligjor, por edhe kompletimin e të gjitha pozitave që janë me ushtrues detyre. Për dorëheqjen e drejtorit të përgjithshëm reagoi edhe shoqata sindikale e Radio Kosovës, duke theksuar se dorëheqja e Ahmet Gjekajt, ndër të tjera, vjen pas dështimit në shumë fusha, duke përfshirë mos krijimin e një ekipi profesional, mos kalimin e reformës dhe dënimet prej 30.000 eurosh që RTK ka marrë gjatë mandatit të tij.